mërzite, jo du rroba, jo du kshu, jo më janë gris ato të vjetrat, jo du t'i ndroj, ja ti ke. O ma, po sa herë kam thënë mos bli rrobe për mu pa qenë unë aty prezent, se ti blem gjëra të shpifme, ku di unë, qa shoh, shoh herë, qa ke ble? Avash, avash, ti ku i kam shpifme unë deri dje, unë ti blia, të shpifme, qa e të thone? Shi sa bukur ta ka ble mami të shi, na. Si ta ka ble mami të shi, shi sa bukur, a pa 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 shi, shi fiks, të rri fiks. Qa fiks, o ma, kjo duket e madhe, kjo ngjas si batanije, nuk ngjas si triko. Po ti provoje herë, provoje, ja, ta ka marrë me masën, fiks, fiks masa jote. Dy masa më të mëdhaja, po është masa jote, ti kesh edhe për në vitin tjetër edhe mas 2 vitesh. Po qa thua, ma, mirë, hajtë se po e provoj herë. Ma, kjo shumë e bukur është, po është e madhe, shi si më rrimu kjo si u ka marrë në njërit borxh. Shife, turem nga pak u ngjas si fustan, shi. O ma, të lutem, qa është kjo, pse e ke ble kaq të madhe? Qa thu mi mama, jo tri ka fiks ty, mashallah sa i bukur. Lër edhe 2 vite edhe do tri fiks. Edhe hami mami çik buk, haj çik buk, ha se mi bëj dorë. Edhe pastaj do tri trikoja fiks, hajde. Shumë bukur, a, shumë e bukur. Ka ble edhe ca gjëra tjera, po kështu mase ti kam ble që ti kesh dhe për vitin tjetër, për ti kesh për 2 vite. Nëse ju pëlqeu kjo video, jepini like, jemi 7000 followers, larg 100.000 followers, kështu që jepni follow, like sa videos, komentoni çfarë doni juve. Ciao.